Miegoti. Goti, gotiem. Ok, po fillojmë për pak. Anisa shpëtimit i ka dual një farë punë, kështu që intervistën e kryen Beqa sonte. Mirë mbrëma telefikues të nderuar, jemi kthyer në edicionin e dytë pas marketingut në Roma. Në Roma, ku është shpëtime? Shpëtime së këto, intervistën e bënë me mua dhe... Qysh intervistën me ty? Ja vazhdojna me mua, më të remë, qysh? Vjen ka që po një marë për shpëtime, edhe i na marë vesh ashtë. Dhe me thoni, ku marë gjurë 7 orë ko, edhe në fëndë ja, së shpëtime. Ja, që ka gjurë, edhe pse së shpëtime, ne vazhdojna intervistën, si me kom shpëtimi, se dhe në kur t'jem kënej edhe pëse më këngëtor do pun të vëgla i kry kësajde. Vjen, kja është për ndryshë është me kom shpëtimi në dyshë, me kom se dyshë. Njaj të valoj, sigurën, siguraj pyjtjet e njaj taj bon. Po së po më pëlqen për mante. Pse? Po është emisioni ti? Po së ko lidhë dhe në që aty kënej, një metër ma kënej e morë kërë gjësë. Po, a i rëtë profesioni ato Po së më foli, po ku shpëtimi se... Po që ato pytjet shpëtimi... Po për kuptoj e në krejt, për kuptoj, ama... Shpëtimi e shpëtim, të jem vjen keq. Unë jam Beqa, shpëtimi e shpëtim, unë jam Beqa, pytjet e njëjta shpeta së këtë... Jo, okej, okay, kejnë regula më së me vazhdo. Se? Se... Ja, unë jam marrë për shpëtimin, për emisionin e tina, a nuk e di është nëjë faraj gore kjo aqka, a më praj gore si marrë të. A më shpëtimi t'i ka do një punë. Oke, okay, unë e mura veç i ka do një punë, a më shumë kja që do me mlejmru mu. A din që me ditu në që... Aj, ma herët veç qëto ke i dulë punë, okay, a dhe shkajta. Oke, a më kishë vëjt me thirë, a njës nuk jam këto, në regullë s'ki nevoj marrë dhe kësha jonë. 500 vet në ditë e mi thirë nësë. Jo, amës, kjo është si punë hajgore, pëse tira e pros... Së të pytjet e njëjtë, a qa të kishë bëjt, që të t'i bëjën? Nuk është taj e farë punë, se dhe me thamë pytjet e njëjtë, po qësh mi do... Po t'i rrë një metër, po ma posh, po nuk është... Ta shëmë gjithë një metër, ma nalë që të pyjtjet e njëjta së shpeta t'i bëj. Amo, në që se shpeta s'ke shardë dhe kësh anullu për krejt për sëtë, kështu që është të më dohë vësi ajgore kjo. Po shpeta dhe dhe qëtu kjo? Jo, mësë është ajgore, më të rrë që për ajgore, e shpeta qëtu kjo shkoj, si du di pu. Jo, jo, në vjen keq, a mësë me gjiru. Vjen shumë keq, unë në dëna më qëllë me vazhdu. Jo, jo, me vazhdu e të eq, në vjen keq, shumë vjen keq, unë në dëna më qëllë qëtash. Kalofshi mirë, kur djenë shpëtimi fulli me to se se kom pri që bo, që shtë. Kalo mirë. Ku po qohesh? Ku po qohesh? Uaj, ku i emër, a? Ku i emër, ti që... Pio, a jesh mirë me po prank? A po, a? A jesh mirë? Beq, bravo, pek së javës me gjithë moni e këtu. Do të rokiti për Anisën dhe për Beqën, breq e ki kongë. E ki kongë. Qysh, bra. Si e shkullë. Do të rokiti dhe një herë.